Ndërtimi shtëpis në Vranoc kishte do me thënjën e qëndresës. Meta dhe heri në New York, Westchester, ble një shtëpi tjetër. Në të një të në kohë, dy shtëpi, njëra në Vranoc, tjetra në Amerikë. Pas vitit 1981, Meta vendosi të alëshon të punën, ndërsa tri vjetë më vonë e lut edhe të shoqin e ti i zizën të abëj një të njëjtë njëjtë njëjtë. ka qënë se biznesi që kishte filluar heri shkonte në ngritje. A i dëshiron të që me të shoqen të kalonin kohë më shumë në Kosovë se sa në Amerikë. Kjo ishte arsyeja që i braktisën punën. Tania ta kalonin nga 5 dhe në 6 muaj në Kosovë. Dhe i sa i matë me në nëndodheshi në Kosovë dhe ndosa që dhe unë të shkoj për një vizit atje. Ka që viti 1985. Nuk isha që në asë një herë prej kure pata lëshuar vranocin. Kishin kaluar e 16-17 vjet e kishin dalë të më presin gjyshi, musliu, bejqiri, qërimi e shumë të tjerë. Atje tje që ndrova dy javë, shumë të shka kishtë ndryshuar, shumë kënd nuk e njihja, shumë kush nuk më njihte, më duke i se dhe natyra e vranocit kishtë ndryshuar. Në fshat ishë ndërtuar shtëpit të reja dhe kishë ndalë disa brezni të shkolluara. Për kundër faktit se aty kisha kaluar fëmirin dhe si fëmijë kisha shkuar në Amerikë, Vetja më duke i se jam në një bot tjetër. Kur dola të sodis në përfshat, shumë të shka e fëmiris më përsëritej. E tër kjo më preku. Kisha malë. E kaluar a thonë ka nostalgji. Takova disa nga kushërin dhe shokët e moshësime. Tharë sa e quditshme është jeta bashkë me prokupime. Unë kisha biznesin në Amerikë, dikush tjetër synon të ditë shka tjetër. Përkujton heri vizitën e parë në Kosovë. Ndërsa ishte në Kosovë, e lut babajnë që shtupin që e kishin në pej të ashisnin dhe në vend të saj të ndërtonin një të rej në vranoc. Blem një trual për e dy zeta ari dhe deri sa isha atje i hapëm themele e saj. Aty ty mbetëm prindrit që të vazhdonin punimet. Heri thot se e kishtë e ndirë vetën shumë të disponuar kur kishtë e vrejtur, se baba i ti ishte gëzuar së te përmi për nismën e shtëpisë rejnë vranotës. Në mesin e vlejzërve, kushërinjve, aty ku kishte përjetuar gëzime e vuajtje, në vend e ti ku dhe nata ka bukurin e saj. Në trualin e blerë në vranoc, ata njëherë nërtua një, një shtëpi të vogull me tri dhoma, një guzhin dhe një banjo. Më pas, në të njëtim trual filluan ndërtimin e shtëpis tjetër, shumë të madhe. Ky ishte një projekt grandios dhe i vetëm për ata anë. Një shtëpi ku mund të shërbente dhe për shumë veta. Nërtimi i saj zgjati tri vjetë. Natyrisht se përfundimi fundimi një projekti të tilë kërkon të kohë dhe investime, duheshin mjeshtër të specializuar për kryërin e këti projekti. Ata nuk gjendeshin shumë lehtë. Kërkoheshin angazhime dhe meta nuk ishte gjithë një në vranocë. A i kalon të një pjesë të kohës edhe në Amerikë. Në vitin 1988, shtëpis në vranocë i qitet kulmi, por kishin betur dhe punë të tjera të pa përfunduara. Në këtë vit, si asë njëherë më parë ishte intensifikuar e presjoni politikës serbe në Kosovë. A shiqare shishin pretendimet serbe për ndjekin e shqiptarve nga trojet e tyre dhe sjelin e kolonve nga Bosnia dhe Kroatia. Në këtë ekspansion të politikës nacionaliste serbe, met bajraktari ngriti shtëpin, dhe kjo kishtë do me thonjën e inqëndreset të shqiptarve në trojet e tyre, pa marë parasysh rethanat dhe pasojat që mund të vini nga Beogradi ndërtimi i saj të përkujton historinë e qëndresës, situata ishte e luhatshme, ndërsa bajraktari dëshiron të ta përfundon të e sa më shpejt me të gjitha sendet shtëpin e ti të madhe. Ka pasur një frik, thot heri për babajnë e ti, e për cilë të një ndjenjë pasigurist, po në këtë vit nga drejtuat të gjithve. Kam një kërkes që të të bohemi deri më një në vranocë dhe aty të bëm një gazment të madhë. Nuk dihet se qëfar do tjetë e Kjo është dëshira ime. Atëherë dhe Musliu baba i tij ishte gjallë. Për t'ia ja plotësuar dëshirën babait për gazment në Kosovë shkuan heri me fëmijët të shoqen, Gjelanen, trimotrat, Nuria, Litavetja, Hatemia dhe dhëndri Hasan Osmani. Në New York mbetet vetëm djali vogël i Metës, Miftari. Në muajin gusht në shtëpinë e re në Vranoc, e cila ende s'ishte përfunduar, organizohet një gazment shumë i madh. Në këtë gazment jo të zakon morën pjesë rreth 300 veta, ta afërm, miqë, shok dhe dashamirë. U therën dyqe. Për të qënë kjo fest familjare sa më solemne, u morën dhe këngëtar të njohur të folklorit në Dukajgjin dhe këngëtar të këngëve populore. Ky manifestim familjar zgjati plot dy dit. Ishte një gjë madhështore dhe shumë e përqyëshme. Familja Beraktari, e cila jeton të në Amerikë, këtu pat rastin të takon të shumë njërës, të njohur dhe të panjohur që kishin ardhur nga të gjitha anët e Kosovës. Ishte shumë i gëzuar edhe baba i metës, musliu, sepse po e shikhte tër familjen të bashkuar. Disa nuk i kishte par moti dhe disa po i shikhte për her të par. A i kishte një mosh pra ndaj atmosfera e tjile bënd të dëllumëtur. Parandjenja se mund të vinin ditë të tjera shqetsuese, doli e saktë. Gëzimin më të math e kam përjetuar kur në vranoc i vendosëm kulmin shtëpisë rre. I vendosëm dyre dritare dhe e pasta i lujen brenda dhe jashtë, por për shkak të njari politike që pasuan, nuk arritëm të apërfundonim në të gjallë të metës. Mi qënë se erdën të gjithë të familjes nga New Yorku në atë kremtim, me përjashtim të djalit të vogullë miftarit, këtë e përjetova me emocionet të forta, sidomos kur kërërdi heri. Këti i pata reguluar një vend të posaqëm në shtëpine vogull që sa të rinte, dy javë, të pushon të dhe ti duke i mirë, thotë Ziza. Ndërsa meta me Zizën në në vranotës për të kryer punët rrët shtëpiz, Harry, pas dy javë qëndrimi në Kosovë, këthehet në New York. Dinamika e jetës në New York ndryshon të preja në Kosovë. Heri, posa u këthyën nga qëndrimi ti në vendlindje, ju vesh punës në zgjerimin e biznesit dhe të ndorimit të vendbanimit. banimit. ishte në Kosovë në gusht të vitit 1988, kishte vërejtur se situata politike pash për Pushteti e Gri Miloševiqit për përgatiste planet për uzurpimin e të drejtave politike të shqiptarve në Kosovë dhe në të një të nkohë, vendoste në pushtet shqiptarët lojal ndaj Beogradit. Mu në këtë periud, u shfaq greva e minatorve të trepqës në stand të për të kundushtuar këtë politikë. Qysh në vitin 1987, Heri filloj të mendonte për ndërimin e vendbanimit. Aty ku jetoni mes Riverdales dhe Jankersit, nuk ishte shkolla cilësore publike. Më kishin lindur 4 fëmi dhe ata duhej të shkolloheshin. Aty shkollat publike nuk ishin të mira, ndërsa ato private kushtonin. Këtë qështje ne e shikonim në prizmin e leverdis. Vendosëm të ndëronim vend dhe të blinim një shtëpi në një vend ku shkollat publike ishin më të sukseshme. Në anën tjetër, edhe Meta dhe Ziza kishin shfaqo një dëshirë të tjilë. Edhe ata kërkon një vend edhe më të qetë, ku ditën mund të kaloni në një natyrë jashtë të zhurëmën së qytetit, ku hapsira do tishte me i gjerë dhe më tërheqëse. Në këtë kohë, familia Bajraktari kishte stabilizuar biznesin e saj dhe përparon të gjithë një e më tepër. Kishim disa alternativa, por u përcaktuan për një shtëpi në Armonk, Westchester, një 25 milje largë New Yorkut. Shtëpia kishte e lokalit të mjaftueshme dhe ajo që nga pëlqin të gjithve, kishte e një si përfaqet të madhe të trualit. Obori ishte i veshur me drujt të lartë të lojlojshëm, ndërsa shtëpia ndodhe në një vend të ngritur, ku rezit e djeli dhe përtonin gjatë të tërë ditës. Pas ditja ishte shumë atraktive, sidomos për ata që dëshironin të pushonin kur këtheheshin nga puna. Në obor, ka qëni vendosur dhe baseni. Kjo shtëpi ku familia Bajraktari u vendos në shkur të vitit 1988, kojnë që donë me shtëpi e rejnë në vranoc. Pra, në të njitë në kohë, dy shtëpi, njëra në vend lindje, tjetra në Amerikë. Shtëpia në Armonk, si të letëzoni më vonë, do të jetë një kuvent ku shumë lider të Kosovës në vitet 90 do të kalojnë ditë dhe javë. Aty janë bërë shumë bisedime dhe plane për Kosovën. Në këtë shtëpi, deri në 1995 -në, ka jetuar e tërë familja Bajraktari. Po në këtë vit, kjo familje bleu dhe një shtëpi tjetër në Jonkers, në të cilën do tjetoj Meta dhe Ziza bashkë me djalin e vogull Miftarin dhe me të rejnë e tyre ylfete. Tash, kur ky libër po mbyllet, miftari ka blerë një shtëpi tjetër në Banksville, ku jeton sot. Bajraktari i fundit që po largohen nga skena. Në nëtojnë e vitit 1988, nga Kosova ku kishte qëndruar një kohë për shkak të regullimit të shtupis në Vranoc, meta po kthehin Amerikë. Kishte parë se si gjendja politike në Kosovë po bëhe keqë e më keqë. Policia serbe ushtronë të një represion të vazhduëshëm Shqiptar dhe mësë ndjente siguri, si shtregon heri baba e ti, pas këthimit ka qenë shumë i shqetsuar. Në këtë kohë pinte më shumë duhan dhe nga mërzia filloj të shkonte më shpesh në gjami. Në shëqëri të përhershme ishte me haqji bajram thacin, me të shkonin dhe vinin nga gjumaja ku lutesh në një gjami shqiptare në Bruklin. Me këtë ras dëshiroj të theksoj se me haqji bajramin thacin, me ta kishën së bashku në luftën e drenicës, ku i lithnin shumë gjarje dhe situata në të kaluarën. Ata edhe pse jetoni në Amerikë, me mendje dhe shpirt ishi në Kosovë. Në kontakte që kishte pasuar me imamin e Gjamis, Isa Hodgjën, kishin biseduar edhe për mundësi e shkuaris në Haji Lëk, në Qabe, vendi i shend ku lute njërzit e besimit islam. Kjo ishte bërtej me shpesht e bisedave në mes disa shqiptarve që shkonin për zdo të premte në Gjamin e Bruklinit. Në vitin 1989, 14 veta nga komuniteti shqiptar të besimit musliman rënda akord që të shkonin në Haxhillag. Në fund të qershorit të potat i viti, në krye me imam i sahodgjën, në Mekë dhe me në këto dy vendet të shenjta të Arabis Saudite. Meta, derisa ishte në vranoc, që edhe shumë pas ndërtimit të shtëpisë të cilën nuk e kishte përfunduar të rësisht, ndërsa me këthimin e ti në New York, si kur që ndarë paka shumë nga i preokupim. Dërisa kjo ishte në qabe dhe bënd të rritet fetare që i kërkonin reglat e shenjta, në vranoc vdejsi ati i ti në moshën 79 vjeqare, musli bajraktari, të cilit meta i kishtë ndenjtur aq afer. Si që thekson heri, Gjush Mysliu i ka thënë metës kur është përshëndetur pak muaj pas mbatje se gazmendit me rastin e shtëpisë së rejnë në vranoc. Nuk të shiroj të vdes pa o përshëndetur. Ti e fëmia imi parë dhe ditët më të vështira i kemi kaluar bashk. Fjalet e babajt të ti, Meta ja kishte treguar herit dhe familjes kur kishte arritu në New York. Prandaj këto fjal, a i konsideron të si obligim dhe i prindrit dhe gjithë një rinte i gatshëm që posa të marrë ndë një lajmë për shëndetin e ti, me që i kishtë lën të raskapitur atë dit kur ishte ndarë prej ti, të kthehej në ranots dhe t'i gjende i gjen afer. Mirë po gjërat shkojnë u dhe së tyre pavarsisht parashikimeve. Kështu ndodhi dhe me metën. Kur morëm lajmin bivdekjen e gjyshit, nuk t'inim si ta lajmëronin babajni, cilin dodej në qabe, nga që nuk ishte adresë se ku gjendej, për katsisht ku ishte vendosur. Ky lajmë është qetsoj dhe mua, sepse me të kisha kaluar një pjesë të jetës si fëmi në Vranocë dhe më pas në Amerikë kura i vinte për vizit. Me të kisha mësuar historinë e familje sonë, në gjarje që kishë ndodhë në lukë të baranit dhe në Vranocë. Shumë tradita dhe zakone shqiptare në anën e dukajgjinit dhe dashurin dhe familjes dhe atë dheut. A i kështë pasur rast të një kemi personalitetet të njohur a të kohës. Kujton lajmin për vdekin e gjyshit të ti, Heri. Unë me gjagjajnë tim lulin dhe Dajën Rustem Gecajnë, inde pa u këthyër babaj, në shtëpin tonë në armonkë hapën pamje, me që rast erdhën shumë bashkat dhe tarë, ga të gjitha viset shqiptare për të nashprehun gushullime thot heri. Pasjer dhimeta nga qabeja ja kumtuam lajmin në bivdekin e babajt. U mërzit shumë, jo vetëm se e kishte humbur babajnë, por e mundon te fakti se nuk ishte qëlluar aty kur a i kishte ndëruar jetë. Për një qasti kujtuam fjalët e ti. Kur të vdes, kam dëshirë të jesh afër. Musli bajraktari u varos me nderime të mëdha në vranoc. Në varimin e timor në pjesë fshatarë të vranocit dhe lugu të baranit. Miqë, dashamirës, shoke të tjerë. Indjeri kështë e qënë i njohur në pajtimin e nga trejsave të gjacheve në anën e rajonit të pejës. Vdekja ti ishte një humbje madhe për familjen bajraktari në Vranoc, sepse ky ishte bajraktari fundit që po largohen nga skena. Pas ishte kryer e pamja në Vranoc, këj dy djemë të ti veqiri dhe qërimi këshin pritun kushëllime, në anën tjetër me të këthyre nga qabeja në shtëpin e ti në Armonk, metën e vizituan miq, shok, kushërinj dhe të tjerë nga komuniteti shqiptar. Edhe këtu në Amerikë, musliun e kishë njohur shumë njerës, me që a i tri herë kishë të qënë për vizit në këtë komunitet. Në të një të nkohë, ata e uronin dhe për haqji sepse tek sa ishte këthyër nga jo rubë. Pas pritjes në ngushëllimeve a i shkoj në Kosovë. Ishte mërzitur shumë, sepse sa herë që shkonte, baba i dilte për para. Kësa e radhe nuk ishte ashtu. Në një përkujtim e rastin e 5 vjetorit të vdekjes së musli bajraktarit, djemë të ti Meta, Beqiri, Qerimi, Luli dhe një piti heri shkruaj në gazetën i Liria. Qyqiri, para luftës e parë botërore, përjetoj terrorin rorin të njohu në historisi për pjekje për të shkomtarizimin dhe ndërimin e fesë shqiptarve. Në këtë qëndres të shqiptarve kundra asimilimit, u vran dhe pjestar të familjes bajraktari. Musliu përjetoj dhe masakra në votimet e përgjakshme në Baran, në 21 shkurt 1937. Me që rastu përshkatuan nga terroristët serba Malazez 6 vetë dhe 30 të tjeru plagosën. Ka qënë pjesë marës i luftës në grykun e rugovës kundur forcave pushtuese serbe. Pas luftës të dytë botërore, familja Bajraktari ishte në shënjestër të pushtetit Jugoslav për një kohë të gjatë. Musliu ka i angazhuar edhe në pajtimin e gjacheve të familjeve të hasmora shqiptare. Ka pasur një dashurit të posaqme ndaj fëmive dhe ishte te për bujar. Bujarin e ti e ka të regua në gjdo rast kur ka pasur mundësi.